Familia Sot, programi më i ri në Radio Shtaf. Familia Sot vjen çdo të premte në orën 12 me diskutime dhe këshilla nga Den dhe Semi. Martesa, prindërim, komunikimi dhe rëndësia e tij dhe shumë problematika që lidhen me to. Të para këto përmes Biblës. Për të mësuar më shumë, na ndiqni dhe bëhuni pjesë e jona. Për çdo pyetje që mund të keni, na shkruani në faqen tonë në Facebook. Na dërgoni një mesazh në inbox ose në numrat e telefonit 068 60 27 511 dhe 069 60 91 000. Familia Sot, një këshillë e urtë për të zgjidhur vërtet problemin tuaj. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në programin Familia Sot. Unë jam Arta dhe jam në studio me Den dhe Semi për të diskutuar për çështje të rëndësishme që lidhen me familjen. Ju falenderojmë që keni zgjedhur të kaloni këtë kohë të ditës suaj me ne dhe si gjithmonë shpresojmë dhe lutemi që çdo fjalë që ne themi, duke ndarë me ju urtësi nga fjala e Perëndis, të jetë e vlefshme për ju dhe t'ju ndihmojë. Përshëndetje Den dhe Semi dhe mirë se erdhët në studio. Faleminderit, kënaqësi. Në programet e kaluara kemi folur shumë për çështje të ndryshme të familjes, siç e thamë edhe pak më parë. Dhe në programin e kaluar u ndalëm në mënyrë specifike tek martesa e të njëjtit seks apo lëvizja homoseksuale, si të mbrojmë familjen tonë ndaj influencave të këqija rreth nesh, përse burri është i rrur që të jetë kreu i familjes. Sot do doja të filloni me një pyetje tjetër që është po aq e rëndësishme dhe që bëhet shumë shpesh. Ku mbështetet apo ku duhet të mbështetet shëndeti i një familje? A long time ago, we read of an event in the book of Exodus. Shumë kohë më përpara lexojmë për një histori tek libri i Eksodit. It's in chapter 12. Është te kapitulli 12. It's where we get the celebration of Pascha. Nga ai pasazh ne marrim festimin ose kremtimin e Pashkës. God told Moses. Perëndia i tha Mojsiut. Every man is to take a lamb into his house. Çdo njeri duhet të marrë një qenj në shtëpinë e tij. And on the 14th day of the month. Dhe në ditën e 14 të muajit. The whole family is to slaughter the lamb. Gjithë familja duhet që ta presë qenjin. And the man is to sprinkle the blood and apply it over the doorpost and over the two side posts of his door. Dhe me atë gjakun e qëngjit, ata do të lyenin shtallkat e dyerve. And that application of blood? Dhe ky aplikimi i gjakut. And that taking the lamb into the house? Dhe marrja e këtij qëngji në shtëpinë e tij? Would deliver the whole family from death. Do të çliroronte gjithë familjen nga vdekja. Amazing. Emranich. The salvation of your family has already been accomplished. Shpëtimi i familjes tënde është kryer tashmë. The salvation completed by Christ. Shpëtimi i kryer me anë të Krishtit. Is already done. Është kryer tashmë. For your family. Për familjen tënde. For your marriage. Për martesën tënde. Standing upon Jesus. Duke qëndruar mbi Jezusin. Being held up by him. Duke qenë mbajtur nga ai. By what he did. Nga veprimi që ai bëri. Because he said I will be lifted up. Sepse ai tha unë do të ngrihem lart. I'll be lifted up between heaven and earth. Unë do të ngrihem lart midis qiellit dhe tokës. On the cross. Në kryq. And when I am lifted up. Dhe kur unë të ngrihem lart. The prince of this world will be cast out. Princi i kësaj bote do të hiqet te. When the blood was put over the home. Kur gjaku u vu tek shtallkat e dyerve. Death could not enter in. Atëherë vdekja nuk mund të vinte. Because the blood was protecting that family. Sepse gjaku po mbronte atë familje. The firstborn would not die. I parëlinduri nuk do të vdiste. Because the lamb was in the house. Sepse qengji ishte në shtëpi. John the Baptist said. John Pagzori tha. Jesus is the lamb of God. Jezusi është qëngji i Perëndis. Who takes away the sin of the whole world. Që heq te, që largon te gjithë mëkatet e botës. I have seen men counting beads. Unë kam parë njerëzit që numërojnë ato rruzoret. They did it over and over again, thousands of times. Ata e bëjnë gjatë gjithë ditës, ndoshta 1000 herë. They hoped that if they counted the beads hundreds and hundreds of times, one of their sins would be taken away. Edhe ato mendonin që duke i lëvizur ato ruazat e ruazores, atëherës sa më shumë ti numëroje ato, aq më shumë ti do të faleshe. But sin can only be taken away by a sacrifice. Por mëkati hiqet vetëm me anë të sakrificës. By the giving of a life. Me dhënien e jetës. And Jesus was God's lamb. Edhe Jezusi ishte qengji i Perëndis. He was his precious one. Ishte qengji i veçantë i Perëndis. His beloved son.
biri i ti i dashur. Who said, this is why I was born. Që tha, për këte jam lindur. To give my life for the world. Që të jap jetën time për botën. He said, this is my blood. Ky është gjaku im. Shed for the remission of sins. I derdhur për larjen e mëkateve. So this salvation. Kështu që ky shpëtim. And this health of the family. Security familjes, of the family. Siguria e familjes, protection of the family. Mbrojtja e familjes, is by taking Jesus. Është duke marr Jezusin, welcoming him in. Duke mirëpritur atë në shtëpinë tuaj. Part of the family. Duke bërë pjesë të familjes tuaj. The important thing. Gjëja e rëndësishme. Is what are we worshiping as a family? Është se çfarë ne po adhurojmë si familje. Is it our selfish desires? A janë ato dëshirat tona egoiste? Or are we honoring God? Apo ponderojmë Perëndin? Do we thank God for our food? A e falenderojmë Perëndin për bukën tonë? Do we welcome him? A e mirëpresim atë? As the guest in our house? Si të ftuarin në shtëpisë tonë? Is he the head of the family? A është ai kreu i familjes? The health of the family. Shëndeti i familjes is determined by what it worships. Përcaktohet nga mënyra se si adhurohet. Worship is so important. Adhurimi është shumë i rëndësishëm. What are we giving our desire for? Ku përqendrohen dëshirat tona? What is it we want? Çfarë duam ne? What do we live for? Për çfarë jetojmë? Who are we living to please? Për kë jetojmë? Kë duam që të kënaqim? What is the number one goal of our family? Cili është qëllimi numër 1 i familjes tonë? If it is to honor God. Nëse është për të nderuar Perëndin. God will honor us. Atëherë Perëndia do të na nderojë. If it is to live for money. Nëse është që ne të jetojmë për para. We're going to be disappointed. Ne do të shkënjehemi. It cannot buy peace. Nuk mund të blej paqen. It cannot protect us. Paraja nuk mund të na mbrojë. All the euros in the world. Gjithë eurot në botë. Can't save us. Nuk mund na shpëtojnë. From cancer. Nga kanceri. Cannot take away a drug addiction. Nuk mund të largojnë vesin e drogës. Cannot cause us to love each other. Nuk mund na bëjë ne që ta duam njëri tjetrin. It can't give peace. Nuk mund të jap paqe. But when God is glorified, por kur Perëndia është përlëvduar, man becomes what he's meant to be. Njeriu bëhet njeriu për të cilën Perëndia e krijoi. You are somebody. Ti je dikush. You are chosen. Ti je i zgjedhur. God wants you. Perëndia të do ty. But you have to choose him. Por ti duhet të zgjedhësh atë. Like he chose you. Ashtu siç ai të zgjodhi ty. The health of our family is determined by our worship and our obedience to the word of God. Shëndeti i familjes varet nga mënyra e adhurimit dhe e bindjes ndaj Perëndis. God has given us a manual on how to live. Perëndia na ka dhënë ne një manual në mënyrën se si ne duhet të jetojmë. How we should treat each other? Si duhet ta trajtojmë njëri tjetrin? How we should speak? Si të flasim? What we should live for? Për çfarë duhet jetojmë? And if we follow that, then rase ne ndjekim këtë. Peace will be the result. Paqja do të jetë rezultati. Sigurisht që këshillimi që vjen përmes këtij programi është i bazuar tek fjala e Perëndisë dhe gjithmonë i mbështesim ato që themi tek fjala e Perëndisë. Në këtë moment doja që të përmendja një varg është nga Mateu 16, vargu 24, ku Jezusi thotë, nëse dikush do të vi pas meje, të mohoj vetveten, të marr kryqin dhe të më ndjek. Por si lidhen këto fjalë të Jezusit me familjen, me martesën apo me marrëdhëniet në familje? So that verse says, çuaj varg thot, that we must deny ourselves. Që ne duhet të mohojmë veten tonë. And take our cross. Dhe të marrim kryshin tonë. And follow him. Dhe ta ndjekim atë. And if we lose our life, dhe nëse ne humbim jetën tonë, we'll find it. Ne do ta gjejmë. You know, a parent, një prind, they lose a part of their life. Humb një pjesë të jetës tyre. For their children. Për fëmijët e tyre. They give up a certain independence. Ato dorëzojnë një pjesë të pavarësisë së tyre. Some of their own comfort. Disa nga komfortet e tyre. The things that they want to do. Gjërat të cilat ata duan të bëjnë. Have you ever seen a mother? A keni parë ndonjë nën? Stay up all night long. Që rri gjithë natën. For two nights. Për dy net. Because her little baby. Sepse bebia e saj. Is sick, has a fever. Është smur me temperaturë. Why is she doing that? Pse e bën ajo? Is she thinking of herself? Për kë mendon ajo për veten? Or she's thinking of the one she loves. Apo për atë që ajo do? Is she living for herself? A jeton për vete? Or is she living for another? Apo po jeton për dikë tjetër? We were made to live for another. Ne jemi bërë që të jetojmë për njëri tjetrin. Not for the self. Jo për veten. Myself. Vetja ime. My desires. Dëshirat e mia.
My preferences preferencat e mia are not the most important thing. Nuk janë gjërat më të rëndësishme. Because this life we are to live, sepse kjo jetë që ne po bëjmë, is not about ourselves. Nuk është për veten tonë. If everybody is living for themselves, rase gjithsecili jeton për veten e vet. You have too many gods. Atëherë ke shumë zotër. You have too many centers. Atëherë ke shumë qendra. But we are not the center. Por ne nuk jemi qendra. God is the center. Perëndia është qendra. And he said you shall love the Lord your God. Edhe ai tha, ti do të duash Zotin Perëndin tënd. With all your heart and soul. Me gjithë zemrën tënde, me gjithë shpirtin tënd. And you shall love your neighbor. Edhe ti do duash komshin tënd. That's anyone other than you around you. Që është gjithkush që është përveç teje që të rrethon. As much as you love yourself. Ashtu siç ti do veten. But how can you do that? Po si mund ta bëjmë këtë? The only way. E vetmja mënyrë. Is you will have to deny yourself. Që ti të mohosh veten tënde. You see, to take your cross, të marrësh kryqin, means to follow Jesus. Të thotë që ti të ndjekësh Jezusin. In his example. Në shembullin e tij. But it also means, por gjithashtu të thotë, to have a part, që të kesh një pjesë, in his victory, në fitoren e tij, in his glory, në lavdinë e tij, in his reward, në shpërblimin e tij. Because the lifting up, sepse ngritja lart, to the dominion over all the heavens, e zotërimi të gjithë qiejve, belongs to one, i përket vetëm who njërit, carried his cross, që mbajti kryqin, who was crucified, dhe që u kryqzua. He has boundless authority. Ai ka një autoritet të pakufizuar. He is so important to this world. Ai është kaq i rëndësishëm për këtë botë. There's no salvation. Nuk ka shpëtim except through him. Përveç se prej tij. But it's by him taking the cross. Por duke qenë se ai mori kryqin. It was his sacrifice. Ai që bëri sakrificën. That cast Satan out. Që e zhduku Satanin. That judged the sin of the world. Që gjykoi mëkatin e botës. So that sinners could look to him. Në mënyrë që mëkatarët të shikojnë tek ai. And be healed. Edhe të shërohen. Because he became like us. Për shkak se ai u bë një si një prej nesh. Because he forgot about himself. Sepse ai harroi për veten e tij. Therefore, atëherë, God's love is shown. Perëndia, dashuria e Perëndisë është treguar. To whole world. I është treguar gjithë botës. And you are being drawn to him. Dhe ju po tërhiqeni drejt atij. Just as you listen to me. Vetëm duke më dëgjuar mua. You're being drawn to Jesus. Ju po tërhiqeni drejt Jezusit. Something in you says. Diçka brenda ju shtot. I feel something. Unë ndjej diçka. I know. Unë e di. That Jesus did something for me. Që Jezusi bëri diçka për mua. Now it's your choice. Tani është zgjedhja jote. If you come to him. Në rast se ti vjen tek ai. But you'll never forget. Por ti kurrë nuk do të harrosh. For all eternity. Për gjithë përjetësinë. When you were drawn to Jesus. Kur ti je tërhequr drejt Jezusit. Everyone. Çdo njeri. Will either remember it. Do ta ose do ta mbaj mend. With joy and gladness. Me gëzim edhe kënaqësi. Or they will remember it. Ose do ta mbajnë mend. With regret and sorrow. Ose me keqardhje. Saying, why didn't I listen? Duke thënë, pse nuk dëgjova? Why did I ignore? Why did I forget? Pse e ignorova? Pse e harrova? Don't let that be you. Mos e lërk, mos qofsh ti ai njeri. Be determined. Bëju i vendosur. I'm going to be drawn to him. Unë do të tërhiqem tek ai. I'm going to come to him. Unë do të vij tek ai. I'm not going to forget. Unë nuk do të harroj. I'm not going to take it lightly. Unë nuk do ta marr lehtë këtë gjë. The Bible says. Bibla thot. Don't receive the grace of God in vain. Mos e merr hirin e Perëndis kot. For this radio program. Për këtë program radioje. Pray with us. Lutu me ne. That many will listen to it. Që shumë do ta dëgjojnë. And they, those who don't know Jesus. Dhe ata që nuk e njohin Jezusin. Will find him. Do ta gjejnë atë. Maybe even your relatives. Ndoshta edhe të afërmit e tu. People that you know. Njerëz që ju i njihni. He is drawing them. Ai po i tërheq. He wants to touch families, marriages and children. Ai do që të prek familje, martesa dhe fëmijë. This is the heart of God. Kjo është zemra e Perëndisë. Let's pray now. Le të lutemi tani. Father in heaven. Atë në qiell. In the name of Jesus. Në emrin e Jezusit. Bring many families. Sill shumë familje. Husband and wives. Burra, gra. Grandmothers and grandfathers. Gjyshe dhe gjyshër. Youth and children. Të rinjë dhe fëmijë. To come together, që të vinë së bashku, in prayer, në lutje, that we can see, që ne të shikojmë, the home and the family, shtëpinë dhe familjen, built up, të ndërtuar, healed, të shëruar, and together,
dhe së bashku. For the glory of God. Për lavdinë e Perëndisë. Even now, Lord. Edhe tani, Zot. We pray for prayer meetings. Ne lutemi për takime lutje. We pray for repentance. Ne lutemi për pendesa. We pray for a turning to you. Ne lutemi që të ketë një kthes drejt teje. Albania and Kosovo. Në Shqipëri dhe në Kosovë. In the name of Jesus Christ. Në emrin e Jezus Krishtit. Begin, Lord. Fillo, Zot. A new work of God. Një punë të re të Perëndisë. We want to come to you, Lord. Ne duam që të vim tek ti. Not just once. Jo vetëm një herë. But every day. Por çdo ditë. Drawn to Jesus. Të na drejtohet tek Jezusi. Because if he is in the center. Sepse në rast se ai është në qendër. Of our homes. Të shtëpive tan, tona. Death cannot enter. Vdekja nuk mund të hy. But the Lamb. Por qengji. Will be our strength. Do të jetë fuqia jonë. And our life. Dhe jeta jonë. In Jesus' name we pray. Në emrin e Jezusit ne lutemi. Amen. Amen. E me gjitha të den, të gjithë e dim që nëse një person është jo egoist apo më tolerant se të tjerët, ata që e rrethojnë nuk janë. Pra jo të gjithë janë njësoj dhe jo të gjithë janë tolerant. Si mund të mbrojmë familjen nga zemërimi, pra pikërisht nga këto gjërat hatërmbetjet, si të thuash, midis njëri tjetrit? Si mund të mbrojmë nga zemërimi midis motrave, midis vlezërve? So, this question goes back to the previous one. Kjo pyetje shkon mbrapsht tek ajo pyetja më përpara që kishim. And we want to read a verse to you from Romans chapter 6. Edhe duam që të lexojmë nga libri i Romakëve kapitulli 6. In verse number 6. Tek vargu 6. And we will read through verse 7. Vargu 6 edhe 7 thon: Duke ditur këtë, se njeriu yni vjetër u kryqëzua me të, që trupi i mëkatit të shfuqizohet. Që ne të mos i shërbejmë më mëkatit, sepse ai që ka vdekur është shfajësuar nga mëkati. So the old person that we were. Njeriu i vjetër që ne ishim. The old life before we understood what Christ had done for us. Jeta jonë e vjetër përpara se ne kuptuam se çfarë ka bërë Krishti për ne. Was an old way of living. Ishte një mënyrë e vjetër se si jetonin. Of speaking. Të folurit. And reacting to things that happen. Dhe reagimit ndaj gjërave që ndodhin. But the old person that we used to be. Por ai njeriu i vjetër që ne ishim. Was crucified with Jesus. Është kryqëzuar me Jezusin. So our old sins. Kështu që mëkatet tona të vjetra. Our old way of life. Mënyra jone të jetuarit. Was put to death with Christ. Më parë është e kryqëzuar me Krishtin. And that happened. Dhe kjo ndodhi. So that the sin in us would lose its power. Që mëkati në ne të humbte fuqinë tonë. And God says now. Dhe Zoti thot tani. If you have Christ living in your heart. Në rast se keni Krishtin në zemrat tuaja. You're no longer a slave to sin. Ti nuk je më skllavi mëkatit. You actually died to it. Ti ke vdekur për të. And you were raised again with Christ. Edhe ti je ringjallur përsëri me Krishtin. And you've been set free from sin. Edhe ti je çliruar nga mëkati. Now when this happened. Tani kur kjo ndodhi. Verse 8 says and verse 9. Vargu 8 thot edhe 9, por nëse vdiqem me Krishtin, ne besojmë që edhe do jetojmë me të, duke ditur se Krishti që u ringjall prej së vdekurish, nuk vdes më, vdekja nuk zotëron më. So now sin and death don't control us. Kështu që tani mëkati dhe vdekja nuk na kontrollojnë ne. We do not have to obey sin. Ne nuk duhet që të bindemi mëkatit. We can change. Ne mund të ndryshojmë. Day by day. Ditë për ditë. As we follow Jesus. Nëse ne ndjekim Jezusin. Take the cross. Të marrim kryqin. If we pray. Dhe nëse lutemi. If we read the Bible. Dhe nëse lexojmë Biblën. Those things that used to be in power in our lives lose their power. Këto gjëra që kishin fuqi në jetrat tona tani shfuqizohen. Because if we connect ourselves. Sepse nëse ne e lidhim veten tonë. To the Lord. Me Perëndin. His characteristics. Karakteristikat e tij. And his attributes will be a part of us. Dhe atributet e tij do të bëhen një pjesë e jona. So we've been set free. Kështu që ne jemi çliruar. From anger. Nga inati. And many other types of sin. Edhe shumë mënyra të tjera të mëkatit. We don't have to obey them anymore. Nuk duhet të bindemi më. As a matter of fact. Në fakt. It says in verse 11. Tek vargu 11 thot: Kështu edhe ju, llogariteni veten tuaj të vdekur për mëkatin, por të gjallë për Perëndinë në Krishtin Jezus, Zotin ton. So consider yourself. Kështu që konsideroje veten tënde. Look at what God has done. Shiko se çfarë ka bërë Perëndia. And know that you are dead to sin. Edhe dije që ti je i vdekur për mëkatin. If you are a little too angry,
Në rast se ti je i natosur, go to the Lord and ask his forgiveness. Shko tek Perëndia edhe të kërkoj falje. Tell him you're sorry. Tregoj atij që ti nuk ndihesh mirë. Apologize to your family member. Duke shkuar dhe duke i kërkuar të falur antarëve të familjes. That small apology. Kjo falje që ti kërkon. Humbling yourself. Duke përulur veten tënde. And confessing your sin immediately to the Lord. Edhe duke ja rrëfyer mëkatet e tua për një herë Perëndis. Is taking the cross. Është të marrit e kryqit. Practically into your life. Në mënyrë praktike në jetën tënde. Jesus did it all for you. Jezusi e bëri gjithçka për ty. He did everything to save everybody in the world. Ai bëri gjithçka që të shpëtojë gjithë në botë. Kam mbaruar tashmë. But we have to choose it. Por ne duhet ta zgjedhim këtë. We have to accept it. Ne duhet ta marrim. We have to take it. Ne duhet ta marrim. It's ours to take. Është jona për ta marrë. So when we take the cross. Kështu kur ne marrim krucin. You see, the Lord knows exactly what we need. Perëndia di gjithçka për të cilën ne kemi nevojë. It's amazing how at the right moment if we deny ourselves. Është habitshme që në momentin e duhur kur ne mohojmë veten. Humble ourselves. E përulim veten. Apologize. Kërkojmë të falur. Do what God is leading us to do. Bëjmë atë që Perëndia na drejton të bëjmë. Even though it's uncomfortable to the flesh. Edhe pse është e parehatshme për mishin. Immediately when we do it. Më një herë në momentin që ne e bëjmë. We are lifted up. Ne jemi të ngritur lart. Into our victory. Në fitoren tonë. Resurrected with Christ. Të ringjallur me Krishtin. We have joy and peace. Ne kemi gëzim dhe paqe. We participate in his victory over sin. Ne marrim pjesë në fitoren e tij ndaj mëkatit. So one day I needed to take my daughter for an injection. Një ditë duhet merrja vajzën time për një injeksion. And at the polyclinic there was a nurse. Edhe aty te poliklinika ishte një infermiere. She was so good. Ajo ishte aq e mirë. She gave the shot. Ajo ja bëri injeksionin. And the little girl didn't even cry. Edhe vajza as nuk qau fare. She didn't even feel it. As nuk e ndjeu. That's the way the cross is. E kështu është edhe kryqi. The Lord knows what we need. Perëndia e di se për çfarë ne kemi nevojë. He knows when we need to kneel down and pray. Ai e di se kur ne duhet të ulemi në gjunje të lutemi. Turn off the television. Të fikim televizorin. Stop looking at the internet. Të ndalojmë së pari internetin. Apologize. Të kërkojmë të falur. Read the Bible. Të lexojmë Biblën. Or whatever else is right. Apo çfarë do lloj gjëje që është e drejtë. And if we do it. Edhe në rast se ne bëjmë moment, këtë. Në atë moment. We take that cross. Ne marrim atë kryq. Even though the flesh says no. Edhe pse mishi im thotë jo. Whenever God tells me to do something. Çfarë do që më thot Perëndia që unë ta them. My flesh will always think of three reasons why now is not a good time. Mishi im gjithmonë do gjet paktën tre arsye për të treguar se pse nuk është kjo koha e duhur. Do you know how many people say this? Ai disi sa njerëz ton këthe? Well, I've had too much stress. U kam patur shumë stres. Well, when I have time. Po kur të kem kohë? When I'm in the right attitude. Kur të kem sjelljen e duhur? Then I'll read the Bible. Atëherë do të lexoj Biblën. It's never going to happen. Asnjëherë nuk do të ndodh. There'll be no perfect moment. Sepse asnjëherë nuk ka një moment perfekt. Always doing God's will. Gjithmonë duke bërë vullnetin e Perëndis. Is against the old man. Është kundër njeriu ton të vjetër. But it is for the new you. Por është për njeriu tuaj të ri. The new you has to be fed. Njeriu juaj i ri duhet të ushqehet. God doesn't want your spiritual man. Perëndia nuk do që njeriu shpirtëror. To look like a starving Ethiopian in the famine. Të duket si një etiopian i uritur. But if you're not feeding him. Por rasti ti nuk e ushqen atë. We live by bread physically. Ne jetojmë nga buka fizikisht. But God said man lives spiritually by every word that comes from God. Por Perëndia tha që shpirtërisht një njeri jeton nga çdo fjalë që del nga goja e Perëndisë. Jesus said I am the bread of life. Jezusi tha unë jam buka e jetës. I am the living bread come from heaven. Unë jam buka që jeton që erdh nga qielli. Whoever believes in me. Kushdo që jeton whoever feeds on me. Kushdo që beson në mua, kushdo që ushqehet në mua dhe në fjalët e mia, shall live forever. Do të jetoj përgjithmonë. That's where health comes from. Nga kjo pikë vjen shëndeti. You see when we put the right things in our heart. Kur ne vëmë gjërat e duhura në zemrën tonë. And we don't feed the wrong things. Edhe nuk ushqejmë në gjërat e gabuara. We're going to have less anger. Ne do të kemi më shumë inat. Less conflict. Më pak konflikte. We're going to have more peace. Më shumë paqe. We're going to have more unity. Më shumë unitet. Because we take the cross. Sepse ne marrim kryqin. And follow him. Dhe ndjekim atë. Anger. Inati is a powerful thing. Është një gjë e fuqishme. It in men. Në burra.
And fear is a powerful thing in women. Edhe frika është një gjë e fuqishme në gratë. They are the weaknesses. Këto janë dobësitë e tyre. But a man can pray for his wife against fear. Por një burr mund të lutet për gruan e tij që të mos ketë frikë. Let her not be afraid, Lord. Le të mos ketë frikë, Zot, hiqja frikën. Of what can happen. Se çfarë do të ndodhë. Of what the neighbors will say. Se çfarë do thonë komshit. Of me making a mistake. Për mua që unë do bëj ndonjë gabim. Of what the kids are going to do when she's not looking. Se çfarë fëmijët do të bëjnë kur ajo nuk shikon. Of people's opinions and gossips. Të thashë themeve dhe të opinioneve të njerëzve. And the woman can pray for her husband. Edhe gruaja mund të lutet për burrin e saj. Lord help him. Zot lutem ndihmoje. Help him, Lord. Ndihmoje, Zot. Let him repent. Le të pendohet. When he loses his cool. Kur ai e humb ndjenjat edhe bërtet. Lord, I know he wasn't created to shout. Zot, ai nuk është krijuar që të bërtas. Lord, give him self-control. Jepi vet kontroll. Help him, Lord. Ndihmoj. To take a few ndimoje. Seconds. Që të marr disa minuta before he speaks, para se ai të flasë, before he reproves his children, para se ai të korrektoj fëmijët. And God will, dhe Perëndia do ta bëj këtë, part of each other, sepse një pjesë e njëri tjetrit. We are one. Ne jemi një. And his strength helps her and her strength helps him. Edhe fuqia e tij ndihmon atë, edhe fuqia e saj ndihmon burrin. It's so important that we understand that Jesus said, if we lose our life, we will find it. In other words, when I choose to live for His will, Lord, not my will, but yours be done, what will happen? I will find out the reason why I was chosen by God. I will understand why I was born. Unë do të kuptoj se pse kam lindur. We find our life. Ne e gjejmë veten, jetën tonë. As we deny ourselves. Ndërsa ne e mohojmë veten tonë. For what God says to do. Për atë që Perëndia thotë që ne të bëjmë. For what those around us need us to do. Për ato që janë përreth nesh që duhet të bëjnë. Even though it goes against our comforts. Edhe pse shkon kundër komfortit tonë. I guarantee you. Unë të garantoj. That the heroes of the Albanian people. Që heronjt e popullit shqiptar did not gain their status and their position and their respect. Nuk e morën statusin e tyre, pozicionin e tyre apo respektin e tyre. By just living for themselves. Duke jetuar vetëm për veten e tyre. By not thinking about anybody else. Duke mos menduar për asnjë tjetër. They are heroes. Ata janë heronj. Because they were willing to suffer. Sepse ata ishin gati që të vuajnë. Do what is right. Bëj atë që është e drejtë. Give their lives. Jep ja dhan jetën e tyre. For others. Jepi jetën tënde për të tjerët. The cross is all about. Kryqi është putting the self aside. Që ta lësh veten tënde më njan. And no longer making ourselves the center of edhe our world. Të mos e bësh veten tënde qendrën e botës. A family. Një familje. Is a group of people related. Është një grup njerëzish që janë gjak. Who live for each other. Që jetojnë për njëri tjetrin. Who serve each other. Që i shërbejnë njëri tjetrit. Who help each other. Që ndihmojnë njëri tjetrin. Who live for God together. Që jetojnë për Perëndin së bashku. That kind of family. Kjo lloj familje. Will be respected. Do të respektohet. In all of Albania. Në gjithë Shqipërinë. The cross is the key. Kryqi është çelësi. We are to consider ourselves dead to sin. Ne duhet ta konsiderojmë veten tonë të vdekur për mëkat, but alive to God. Por të gjallë me Krishtin. Because we're resurrected with Jesus. Sepse jemi të ringjallur me Krishtin. Dhe megjithatë jemi të ndërgjeshëm që shumë herë nga një konflikt i lehtë apo nga një zemërim i lehtë, gjendja mund të përshkallëzohet edhe të shkojë në dhunë. Dhe nuk janë pak ato raste të raportuara të dhunës, madje tani kanë filluar të raportohen çdo ditë më shumë. Çfarë duhet të bëhet nëse ka dhunë në një familje? That is a very good question. Kjo është një pyetje e mirë. It's a problem that we're facing in society. Është një problem që ne po përballemi në shoqëri. The first thing I can say. Gjëja e parë që duhet them. There have been many women. Është që ka patur shumë gra. That turned their family around. Që e kanë ndryshuar familjen e tyre. They got down on their knees and they prayed all night long. Janë përgjunjur edhe janë lutur gjithë natën. Lord Jesus help us. Zoti Jezus na ndihmo. Na shpëto. Intervene in this situation. Ndërhyj në këtë situatë. We need you, Lord. Ne kemi nevojë për ty, Zot. And they cried out to God. Edhe ata i kanë bërtitur, thërritur Perëndisë. The first step. Ky është hapi i parë. Is to give your family. Që t'i japësh familjen tënd, t'ja dorëzosh Perëndisë. Now in a family.
Tani në një familje. If there are children involved. Në rast se ka fëmijë që janë të. The first duty of a parent. Që janë të përfshirë, atëherë detyra e parë e prindrit. Is to take care of those children. Është që të kujdeset për ata fëmijë. They do not deserve to be abused. Ata nuk e meritojnë që të abuzohen. Or to watch abuse. Apo që të shikojnë abuzim. Because it damages them. Sepse I shkatron ato. So a decision has to be made. Kështu që një vendim duhet merret. Depending on the severity of the abuse and violence. Duke u varur në shkallën e kësaj violence. So many times, shumëherë, a woman turns to her father, to her brothers. Një grua shkon tek babai apo tek vëllezërit e saj. Tells them what's going on. U tregon atyre se çfarë bën, se çfarë ndodh. She may speak to the family of her husband. Ose ndoshta ajo mund t'i flasë familjes së burrit të saj. But this has to be done. Po kjo duhet bëhet. With prayer and wisdom. Me lutje edhe me mençuri. Because accountability is very important. Sepse të qenit përgjegjës është shumë e rëndësishme. If things are done in the secret and not brought into the light. Nëse gjërat mbahen në errësirë dhe nuk sillen në dritë. Then the darkness will rule. Atëherë errësira do të mbretërojë. So there has to be a conversation. Kështu që duhet të ketë një gjithmonë një bisedë. Between the husband and wife. Mes burrit dhe gruas. There have been cases where children have acted with violence against their parents. Ka patur edhe raste kur fëmijët kanë përdorur dhunën ndaj prindërve të tyre. This cannot be allowed. Edhe kjo nuk mund të lejohet. Children have hit their parents. Fëmijët u bien prindërve. Father, babajt, if you are a man. Burr, në rast se ti je burr. You better take care of your wife. Atëherë ti kujdesu për gruan tënde. There is no way that you should allow in your house. Nuk ka mënyrë se si kjo të lejohet në shtëpinë tënde. That children should abuse their mother. Që fëmijët të abuzojnë me nënën e tyre. Neither should a mother stand by. As edhe një nën nuk duhet të qëndrojë. And watch her children abused. Edhe të shikojë fëmijët e saj të abuzuar. There has to be a talk between the husband and wife in a calm time. Duhet të ketë një bisedë midis burrit edhe gruas në një kohë që ka qetësi. Maybe someone else needs to be present. Ndoshta dikush tjetër duhet të jetë prezant. To as a witness. Si dëshmitar. That this cannot go on. Që kjo nuk mund të vazhdojë më. I cannot allow this. Nuk mund ta lejoj këtë. We are to defend and protect the weak. Ne jemi, ne duhet të mbrojmë të dobtit. But every one of us need to be in a church. Por gjithsesi për ne duhet të jetë në një kishë. Where we can be given strength spiritually and ne të na jepet fuqi shpirtërisht edhe të ketë njerëz që luten për ne. Counseling is needed and wisdom is needed. Këshillimi dhe mençuria duhen në këtë kohë. There are pastors, there are counselors. Ka pastor, ka këshilltar. It may be that none of those things are available to you. Ndoshta këto gjëra nuk I ke afër këto këshillime. Ask God what to do. Kërkoj Perëndis se çfarë të bësh. Ask the Lord to help you. Kërkoj Perëndis që të të ndihmojë. Ai është afër. Believe me. Më beso. Jesus is not far. Jezusi nuk është larg. From those who are suffering. Nga ata që vuajnë. The greater the suffering. Sa më I madh jetë vuajtja, aq më afër ai është. When the disciples were out in the boat on a ship in the middle of the sea. Kur dishepujt e Jezusit ishin larg në det. The waves were coming into their boat. Edhe dalgët po vinin në anije. They thought they were going to drown. Ata menduan që do të fundoseshin. They were filled with fear. Ishin mbushur me frikë. And they saw Jesus walking on the water. Dhe ata pan Jezusin që po ecte në ujë. Toward the ship. Drejt anijes. He was coming closer. Ai po vinte më afër. They were drowning. Ata po mbyteshin. They were afraid. Ata kishin frikë. And Jesus would have passed by their boat and kept going. Edhe Jezusi mund të vetëm të kishte ecur në anën e barkës së tyre dhe t'i linte ata që të fundoseshin. But they cried out to him. Por ata I bërtitën atij, i thërritën. Have mercy on us. Ki mëshirë mbi ne. And in every tragedy. Dhe në çdo tragjedi. In everything that's going on the earth. Në çdo gjë që po ndodh në botë. Whether it's war in Syria. Nëse ka luftë në Siri. Whatever it is. Apo çfarë do që të jetë. He is there. Ai është atje. And whoever will call on the name of the Lord Jesus. Thras në emrin e Jezus Krishtit. Will be saved. Do të shpëtohet. He's there. Ai është atje. But we have to call him. Por ne duhet të ta thrasim. We have to ask him to help us. Duhet të kërkojmë atij që të na ndihmojë. To save us. Që të na shpëtojë. To show us what to do. Që të na tregojë se çfarë të bëjmë. He's there. Ai është aty. But he doesn't intervene. Por ai nuk ndërmjetëson. Unless men invite him. Derisa njeriu taftojë atë. Unless we call him with our own lips. Derisa ne ta thrasim atë me gojët tona ose me gjuhën tona. Ai nuk mund të na shpëtojë. Because he does not force himself sepse on anyone. Ai nuk e detyron asnjëri.
që ta thras atë. He can give us a dream. Ai mund na japë një ëndër. Give us a message. Që të na japë një mesazh. To say he's our savior. Që të thotë që ai është shpëtimtari ynë. But if we don't respond to the dream. Por rase ne nuk reagojmë ndaj kësaj ëndre. Lord, I need you. Zot, un kam nevojë të. Thank you for that dream. Faleminderit për këtë. I believe in you, Jesus. Un besoj në ty. Be my Lord. Jezus. I bëu Zoti im. Be my Savior. Bëu shpëtimtari. And we start to read his dhe words in the New Testament. Fjalët e tij në Djathën e Re. In the Gospel. Në Ungji. Yes. Without that. Pa këtë. Without responding. Pa u përgjigjur. He can't do what he wants to do for us. Ai nuk mund të bëj atë që ai do për ne. Even now I invite you. Edhe tani unë ju ftoj. As this radio program closes. Ndërsa ky program mbaron. To do that. Që ta bësh këtë. Pray this prayer. Lutu me këtë lutje. Lord Jesus. Zoti Jezus. Nobody died for me but you. Asnjëri nuk vdiq në kryq por ti. You alone were put in the grave. Ti vetmi u vure në varr. You who are everlasting life. Ti që je jeta e përjetshme. Were buried for me. U varrose për mua. And were raised again on the third day. Dhe u ringjalle përsëri në ditën e tretë. You came out of the tomb. Ti dole nga varri. Alive forever. I gjallë përgjithmonë. Risen from death. I ngritur nga të vdekurit. To bring me out. Për të më sjell mua jashtë. From my darkness and death. Nga errësira edhe nga vdekja. My emptiness and my pain. Nga zbrazëtia ime edhe nga dhimbja ime. You rose again, Lord. Ti u ngritë përsëri, Zot. I give my future to you. Unë të jap të ardhmen time ty. My family to you. Familjen time ty. Help me, Lord. Më ndihmo, Zot. I trust only in you. Unë besoj vetëm në ty. Show yourself strong. Ma trego veten fort. Show your power. Ma trego fuqinë tënde. In my life. Në jetën time. In my family. Në familjen time. Forgive my sins. Më fal mëkatet e mia. Change me. Më ndryshon mua. And change my loved ones. Dhe ndryshon të afërmit e mi. My husband or my wife. Burrin tim apo gruan time. My children. Fëmijët e mi. My family. Familjen time. I will follow you. Unë do të ndjek ty. No matter what they do. Nuk ka problem se çfarë do të ndodh. I choose you, Lord. Unë të zgjedh ty, Zot. And I pray it in Jesus' dhe name. Dhe unë lutem në emrin e Jezusit. Amen. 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 Dhe nuk mendoj se ka fjalë më të bukur se fjalët e një lutje për ta mbyllur programin. Të falenderoj shumë Dende Semi që ishit me ne. Ju falenderoj të gjithëve ju që na ndoqët. Dhe njëkohësisht ju ftoj të bëheni pjesë e programit tonë me pyetjet dhe komentet tuaja. Miru dëgjofshim në programin e ardhshëm, ju uroj një fundjavë sa më të mbarë dhe Zoti ju bekoft. Familja Sot, programi më i ri në Radio 7. Familja Sot vjen çdo të premte në orën 12 me diskutime dhe këshilla nga Den dhe Semi. Martesa, prindërim, komunikimi dhe rëndësia e tij dhe shumë problematika që lidhen me to. Të para këto përmes Biblës. Për të mësuar më shumë, na ndiqni dhe bëuni pjesë e jona. Për çdo pyetje që mund të keni, na shkruani në faqen tonë në Facebook, na dërgoni një mesazh në inbox ose në numrat të telefonit 068 60 47 511 dhe 069 60 91 000. Familja Sot. Familja Sot. Një këshillë e urtë për të zgjidhur vërtet problemin tuaj.